nisë kapital do kisha 1000 nam. Ty nisë kapital do kisha 1000 nam. Baby zak mi varu me së më shale. Ish për me otë gjeri dhe më trinke. Abo baby vëtë du më shkë për të. E majnë në këpër. Vida lidhë melodi na na na. Baby zak mi varu me së më shale.